Përveç motit ashpër të këtij viti, banorët e rrethit të Gjirokastrës por përballen me një rritje të ndjeshme të çmimit të druve që përdorin për ngrohje. Këtë vit çmimi i druve të zjarrit është rritur 20-30%, duke krahasuar me vitin e kaluar dhe vetëm në ditët e para të ftojjes së motit, çmimi i druve të zjarrit ka arritur në 40.000 lekë të vjetra. Shtëpitë muzeale të ndërtuara sheku më parë në përbërje të tyre kanë xhaqe ose vendet e posaçme për vendosjen e sobës. Dhe kjo traditë ngrohjes duket se vijon edhe sot, ku shumë qytetarë edhe pse e blejnë drurin çdo vit më shtrenjt, nuk i largohen traditës. Por ka edhe nga ata të cilët në pamundësi për të përdorur sobat me dru, zgjedhin të ngrohen me gaz ose korrent. I kemi siguruar që nga vjetë diçka e kemi bërë vetë, ne dru e kemi traditë, nuk e kemi kthyer kurrë me gaz. Bleh me dru. Keni bler drut? Kemi bler. I shtrenjtë si vjet? Shumë i shtrenjtë dhe me pakicë. Në vend të 10 metra kubë, merë 7 metra kubë. Po pëse 7 metra kubë? Kur i vë stivë, ka i dalit. Me sa e morën të metra kubë? Me 20. Vjetë sa ka shumë? 32. 35 me prerje. Është më i leverdishëm me dru, pëse nuk mbrojni me gaz ose me korrent? Me gaz, po nuk kemi soba dhe ato. Ato soba dhe gazi nuk të... Kurse me korrent... Traditë në Gjirokastër që mbrojnë me dru? Traditë është, po unë jam me gjithë atë, unë jam nga fshati. Po traditë e kishim, me drue ka e Gjirokastra. Me kondicionere. Ja dilni dokës? Ha, nga është ja dalëm, se dalëm drues mërën, se jemi pleqë, si krejim do në 4-4. Po gazi, apo është i rezikshëm dhe? Po, na di pleqë jemi atjes, që përdore më gaz, ja ne zëmë na një herat në 10 minuta, edhe pasaj rri, marëm na i batanin, kokë edhe. Gjirokastra ka pasur traditë që përdorte gjithmonë drurin. Drurin, po, dhe unë drurin kam punua për vetë time. Po s'kishte këto mjetë atëherë o vaksë. Tani ka në rishua jetë, ato i kimi për para për në Evropa, po dorrim këtu në nëve në muro. Me azje? As me dru, as me gas, me ja, dorrim? Ja, po pëse? Se s'më ndelë logarje. Me dru. Sa e keni blerë drurin të vitë? 4.000. 20.000? 20.000 të vjetra. Më i shtrenjtë se viti i kaluar? Ma e ti shtrenjtë. Pse keni zirë pikërisht drurin dhe jo gazin ose korrentin? E me atë kemi shopër, me atë ngrohemi më mirë dhe prandaj ai marrë më drurin. Shumë i leverdishëm? Po, një shoj është nesë. Me sop druri, po. Po. Leverdishme apo... Shumë mirë leverdishme se dhe të ngrohë dhe tru. E ke, po ka da. E, në qikë të shtrejnë. Me sa i morë drurin? Me 20. Me 20 i morë. Nga vjetë kanë ndryshuar. Po. Me dru ngrohemi ne. Që mi shumë i shtrejnë, se vajti me 20 i vjetë. Po shtëpit private, Gjirokastrite, nuk ngrojnë as me korrent, gazën e kemi frikë, nuk punojnë me të. Druri po ishte me 35. Nga 15, vajti 20, vajti 22, vajti 25, 28, erdi të 20 as i vjetë. Për ne, pensionistët, keqë. Shumë keqë. Moratorimi i vendosur nga Ministria duket se i ka penalizuar qytetarët të cilët hasen këtë vit me një ngritje të çmimit të lëndëve drusore.